Në këtë këngë më bëri përshtypje edhe makina që kishte përdorur videoklipi Sony në ato vite, para shumë vitesh. E kur jemi tek makinat, unë kam një lajm ekskluziv që dua ta ndaj me ju, siç thash në fillim të programit. Personazhi nuk donte që të fliste, u tregua shumë modest dhe këtë e mirë kuptojmë. Dhe ja unë kam disa pamje në fakt ekskluzive që do të kem mundësi për t'i parë në këto momente, ja ku I kemi pamjet. I referohet pikërisht një eventi të njohur ku I referohet makinave më të bukura nga 12 shtator ka nisur deri nesër më 15 shtator do të jetë eventi me makinat më luksoze në 10 vjetorin e saj. Do të shkojete të një tjetër material që unë kam. Ja ku e kemi këtu që dua ta ilustroj së bashku me pamje. Pikërisht kemi mësuar se aty në puljat të Italisë ku bëmbahet ky event me makinat më luksoze në mbar botën, ndodhet edhe shqiptari I njohur Sado Maksuti me makinën e tij unike, I vetmi shqiptar në këtë event ku nga gjithë bota mblidhen pra personazh dhe dashamirë me makinat e tyre më luksoze. Por ne mësojmë gjithashtu, ja ku e kemi edhe një foto në fakt, ta zbulojmë se për kë shqiptar bëhet fjalë. Mësojmë gjithashtu, pse s'po m'hapet, ja ku e kam. Mësojmë gjithashtu se Sado ka një makinë unike të porositur vetëm për të, me emrin e makinës, nëse jam I sakt, RS-S1, RS-1 thënë ndryshe. Ja ku e kemi edhe shqiptarin që merr pjesë pra në këtë event të njohur ku nga e gjithë bota natyrisht janë personazhe të njohur dhe jo vetëm që janë të marrosur, nëse më ta quajmë kështu, pas makinave luksoze dhe mblidhen në shumë vende të botës. Këtë vit kanë zgjedhur që gjatë këtyre ditëve në këtë panajir të makinave të bukura, në këtë festë makinave të bukura ta mbajnë në pulja të Italisë. Janë pronarët e makinave më të shtrenjta në botë, njihet si SOC Weekend Italy, ose të ndryshe, pra nëse përkthejmë, pronarët e makinave më të shtrenjta në botë mblidhen në Itali. Mirë, interesante, për ata që janë të apasionuar pas makinave, pas veturave. Kam edhe një video tjetër që dua ta ndaj me ju në këtë moment, ja, sa bukur në pulja të Italisë, ku të gjithë janë aty me makinat e tyre më luksoze. Pse u ndal? Është okay. Mirë, bukur do të ishim, në fakt do të kishe më shumë informacione, por ja që modestia e shqiptarit makinën e tij më të bukur, që në fakt është shqiptar I njohur, një menaxher I njohur edhe I personazheve VIP të njohur botëror. Ai është me origjinë nga Maqedonia e Veriut dhe jeton në Zvicër dhe në këtë panajir është I vetmi në këtë festë të makinave luksoze, pra që merr pjesë me makinën e tij, që unë e thash pak qase më parë emrin e makinës, të mos them dy herë se mund ta ngatroj. Bukur, një event shumë interesant dhe gëzojmë ku aty në fakt ndodhet edhe një shqiptar.